Teksa pristej që të siguronte një takim me presidentin Donald Trump, mediat serbe raportonin se Vučić ishte nisur drejt Beogradit pas një komplikacioni shëndetësor. Vučić kishte disa ditë në Shuba dhe në një deklaratë njoftoi se po priste një takim me Trumpin. Mirë po krejt papritur u përhap lajmi që u sëmur dhe pati shumë skepticizëm. Në Beograd raportojnë se ai u shtrua në një spital ushtarak dhe mediat pranti thonë se ka pasur presion të lartë të gjakut dhe shtrëngime në gjoks. Megjithatë, mediat dhe përfaqësues të opozitës kanë qenë skeptik. Sipas tyre, gjitha ka qenë një manovër për dy elementë. Së pari për të justifikuar faktin se Trump nuk e priti, por edhe për të mos shkuar në paradën e fitores në Moskë më 9 maj. Ish diplomati serb Nebojša Vujović ka thënë se ka qenë shefja e presidentit amerikan Donald Trump ajo që i ndaloi hyrjen në kompleksin Mar-a-Lago në Florida dhe Vučić shpiku sëmundjen. Trumpit i intereson më shumë loja individuale e shahut me Putinin. Zelenskën e ka varrosur tashmë sepse Vučić, që kërkonte të zgjidhte problemet e brendshme në Serbi përmes një fotografie me Trumpin, ai donte që me atë foto ose pritje në Florida të zbuste kërcënimin që i vjen nga Europa dhe pastaj të shkonte në Moskë. U përpoq të pozicionohej mes Trumpit dhe Putinit, duke i rrëmbyer Trumpit ekskluzivitetin dhe pozicionin e liderit preferuar për Europën, thot Vujović. Ish diplomati thekson se Vučić e ka gryer pozicionin e tij si në Washington ashtu edhe në Moskë. Me këtë veprim e ka dëmtuar veten më shumë në Europë se sa e kanë dëmtuar studentët, por studentët kanë arritur ta nxisin të sillet në mënyrë të paarsyeshme dhe të dëmtoj veten. Ata e goditën në nerva dhe i dhanë një kompas për të kaluar nga një gabim në tjetrin. Ai kërkoi një përballje të shpejtë me komunitetin akademik dhe shtypjen e protestave, por po arrin të kundërtën. Edhe ata që e kanë mbështetur për interesat të tyre mbi të gjitha Brukseli, Parisi dhe Berlini tani detyrohen të lidhin duar, deklaron Vujović. Ndërkohë në të njëjtën kohë me të usmur edhe kryeministri slovak Robert Fico pak kohë më parë të dy u betuan se do të shkonin te presidenti rus Vladimir Putin për të shprehur ngushëllimet më 9 maj. Sipas mediave slovake, Fico nuk mori pjesë në festimet e ditës së punës në Slovaki. Programi i punës i kryeministrit të Republikës Slovake Robert Fico është anulluar, raportoi të mërkurën agjencia qeveritare slovake pa dhënë detaje të mëtejshme. Ai gjithashtu nuk mund të tregonte solidaritet me punëtorët, siç kishte ndërmend duke punuar një turnate si punëtor në një furbuke në qytetin e Nitrës. Mediat vendase kanë ngritur dyshime se ai mund mos shkojë në Moskë më 9 maj, pra mos është një lëvizje e mirëmenduar e të dyve?